biznesi im ka që ka fitim, nuk mund zero do të më tepër. Ai biznesi real estate-it po, që është fitim, po. Ky biznesi im me këtë ka një treg të kufizuar dhe nuk mund të zero do të më. Është një biznes i cili ka një fush veprimi ose klient, të cilët ka një fush të kufizuar me klient edhe jo të gjithë e marrin produktin tim. Jo të gjithë e marrin shërbimin tim sepse un kaq kapacitet kam. Nëse ti tani po mendon këtë gjë, mbase ke një gjë që nuk po shikon, mbase është një oqean shumë i madh mundësish që ty të presin, por ti nuk po i merr. Fakti që ti mendon kështu, e ke bërë ndonjëherë pyetje vetes që shikoj se mbase mund ta kem dhe gabim, mbase po të mendoj ndryshe, diçka më e mirë do vi dhe një oqean mundësish do hapen. Nëse e ke këtë dyshim, lër një takim me mua dhe mbase mund të diskutojmë diçka bazë në lidhje me mund ta kesh të drejtë ose të gabuar mendimin, por një telefonat nuk është asgjë e keqe, nuk do të ndryshoj gjë. Me shumë mundësi, besimi jot, mendimi jot që kjo gjë funksionon kështu dhe është shumë mirë kështu siç funksionon, mbase mundet që të ketë një mundësi për përmirësim. Mbase një mendim ndryshe do të t'japi një rezultat akoma më të madh. Nëse ke një fije dyshimi që ky mendim që ti ke mundet që të jetë i drejtë ose mundet që mos jetë 100% i drejtë, atëherë më lër një takim edhe më telefono dhe diskutojmë bashkë.